Pranvera ka sjellë lëvizjet e para të turistëve në zonat rurale të Gjirokastrës, duke shënuar një nisje të hershme dhe premtuese të sezonit turistik në këtë qark. Rritja e vizitorëve po shihet si një tregues pozitiv për zhvillimin e turizmit rural në zonë. Në fshatin Asim Zeneli, familja Shuaipa e njohur prej vitesh për ofrimin e shërbimeve të akomodimit në Bujtin, po mirëpret këto ditë turistë nga vende të ndryshme të Europës, përfshirë Italinë dhe Gjermaninë. Turistët e huaj shprehen të impresionuar nga mikpritja e banorëve, natyra e paprekur dhe qetësia që ofron jeta rurale në këtë pjesë të Gjirokastrës. Për shumë prej tyre vizita në Asim Zenel shihet si një eksperiencë autentike, larg destinacioneve të zakonshme turistike. Ne do të qëndrojmë vetëm 5 ditë në Shqipëri. Shfrytëzuam mundësinë për të ardhur, edhe pse nuk mund të qëndrojmë aq sa do të dëshironim. Është një vend shumë i bukur dhe nuk kemi plane të përcaktuara. Thjesht po lëvizim spontanisht dhe po ndjekim rekomandimet e njerëzve. Kështu përfunduam edhe në këtë fshat dhe jam shumë i kënaqur që erdhëm këtu. Është vërtet shumë bukur. Është era e parë që qëndrojmë në këtë bujtin. E gjetëm në internet, ka vlerësime shumë të mira dhe i meriton plotësisht, sepse mikpritja ka qenë e jashtëzakonshme. Njerëzit janë shumë miqësor dhe natyra është shumë e bukur. Është një rajon e parë këtu dhe po na duket shumë bukur. Shqipëria po na pëlqen shumë. Do të doja të kthehesha sërish këtu. Tani është fillim pranvere dhe kam dëgjuar se në verë është shumë i ngarkuar me turist, por besoj se edhe atëherë duhet të jetë po aq i mrekullueshëm. Nga ana tjetër, administratori i Bujtinës thekson se interesi për rezervime është në rritje dhe se kalendari për muajt në vijim është duke u mbushur me kërkesa të shumta. Kjo sipas tij krijon pritshmëri pozitive për një sezon të suksesshëm turistik në zonë. Ky sezon turistik ka nisur shumë mbar, sepse siç e patë edhe vetë juve, në muajin prill Bujtina është full. Mi po kjo ne nuk në ka ndodhur vitet e tjera, sepse unë kam 5 vjetë që e menaxhoj këtë Bujtinë dhe si vjetë mendoj që do të ketë një bum turistik, sepse kështu më ka ndodhur vitet e kaluara vetëm në qershor, korrik, gusht, dhe se tani që në prill, kjo është një shpresë e madhe se këtë vit do kemi një prurje turistike të madhe dhe ne do të kemi një punë dhe do të na shpërblet mundi që Ka rezervime për muajin? Kemi për muajin prill rezervime, kemi edhe për muajin maj dhe neve këtu nuk na vijnë vetëm rezervime, por vijnë edhe ata që aplikojnë në Booking dhe njerëz turistë që nuk aplikojnë as me rezervime, as në Booking dhe vinë në Gjirokastër për vizitë dhe duke parë Bujtinën tonë që kemi edhe në internet, ata pajtojnë, shikojnë, u pëlqen dhe vinë. Ky zhvillim shihet si një tregues i rritjes së interesit për turizmin rural në Gjirokastër, i cili po fiton gjithnjë më shumë vëmendje nga vizitorët e huaj. Nisja e sezonit turistik në këtë mënyrë pritet të japë një ndikim pozitiv për ekonominë lokale dhe promovimin e zonave rurale të Gjirokastrës.